Ja më ka të fare për klenë Kosovës dhe imi të bani tim se qysh inspektorati ka dënu shumë shisha bare që i mbajnë edhe fmit në moshën 18-vjeçare. Edhe dhe ishta me u pytë nëse jeni dënu edhe ju ose ju ka arra rastin më t'jisë për jatë. E ku mabë që një atë dy anë. Alias ku pasë në ta kështë që zdishe e ta. E a i lejon i fmit në moshën 18-vjeçare? I lejon e me thonë dikosht një me ta në tavolinë. A vëdhe mos me të rajtjesh. Dikush ma e ima. Do me thonë, duke me thonë dikush me shish, nëse a i thot bere, unë e shë. A, këshë më mëjtë pravë me në bani intervjë shumë? Ja, ja, ja. A më bani fmi në moshën të thonë djeqare këto? Nuk lejëm. Nuk lejëm, jo. A keni pas kontrola kove të fundit për fmi në moshën 18-vjeçare këto në lokalin e ju? Jo, kontrola s'kena pas dyqka për inspekcionet për fmi, ama kontrola vesh për inspekcionit natën që del për muzikë ose për orën policore që të që i mshilo ma herët. A i lejoni fëmijët në moshën 18-vjeçare me frekuentu këtë venë dhe me pi shisha? Jo, jo, e kena ndalu me pishefa në moshën 18-vjeçare në shërbejna shisha, vetëm nëse është me praninë familjarëve, diçka kështu, ama shëshnia në 18 nuk i lojna.